Femtoret e mollëve në këtë periudhë mund të preken nga kalbëzimi dhe fermerët duhet jenë të kujdesshëm duke kryer trajtimin e tyre. Gjithashtu edhe kulturat perimore duan një kujdes të veçantë gjatë kësaj periudhe pasi mund të preken nga disa lloj sëmundjesh për të cilat ka trajtime parandaluese. Agronomi i mbrojtjes së bimëve pranë Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor Anesti Stajo jep një sër këshillash për mbrojtjen e kulturave bujqësore nga sëmundjet. Fermerët duhet të kenë kujdes sidomos në pemët frutore tek molla kundër kalbëzimit të frutave, kundër monilës. Po kështu dhe mbas vjeles ose para vjeles, ata duhet të trajtojnë me fungicide në mënyrë që molla të ruhet sa më mirë në depa ose në kushte frigoriferike, por dhe në kulturat e tjera, sidomos në kulturat perimore. Tani është një periudhë e këtyre trakeomikoza ose trakebakterioza, të cilët duhet të trajtojnë me preparate me fungicide për luftim në këtyre sëmundjeve. Në kulturat e patatës, sidomos është domnul problematic që ka qenë infeksionet nga tenja e patates, në të cilë fermerë tani në fermat të mëdhaja duhet të vadisin me shijedhës, domethënë me vaditje me shijedhës, në mënyrë që të eliminojnë sa më shumë infeksionet nga ky dëmtues, po kështu duke vazhduar dhe me trajtimet kimike ndaj këtij dëmtuesi. Rekomandojmë që vjelet jenë edhe pak më të eshme në patate, në mënyrë që të eliminojnë sa më shumë një dhe në dy brezli të infekcionin nga ky dëmtues. Me gjitha të luftimin ndaj tenjës patates, vazhdojnë edhe në kushtet e depave, dhe më thënë në kushtet e ruajtjes dhe të magazinimit të saj, dhe kujdesi fermierë, dhe më thënë në këtë kulturë, duhet jetë shumë i madhë. Dhe më këto janë problemet e mbrojtjes së bimet, deri në këtë periudhën e tanishme. Pastaj kur të fillojnë mbjellje e grujt, janë probleme të tjera të disfektimit të farës e probleme të tjera.